Përshëndetje miq. Unë jam Sajmo Dotraku, me prejardhje nga fshati Lukan. Një perlë natyrore e vendosur në Dibër. Lukanin e përshkruan natyra e freskët, burimet e ftohta, malet e larta dhe ajri që të mbush me jetë. Është një vend që nuk të jep vetëm pamje, por edhe ndjesi të thella shpirtërore. Aty rritesh me vlera, me respekt për natyrën dhe për njeriun. Edhe pse jam larguar, mallin për atë vend e ndjej çdo ditë. Për vite me radhë kam kontribuar në heshtje për zonën time, sepse besoj se vepra flet më shumë se fjala. Por sot ndjej se ka ardhur koha të flas, jo për të treguar veten, por për t'i dhënë një zë një vendi që meriton më shumë vëmendje, më shumë dashuri, më shumë kujdes. Fshati im më ka dhënë shumë dhe detyra ime është që ta çoj emrin e tij kudo ku të më çojë jeta. Fshati Lukan, i vendosur në Dibër, ashtu siç e thamë, është njëri prej atyre vendeve që të mbesin thellë në shpirt. I rrethuar nga natyra virgjër, ai mbart një qetësi dhe pastërti që është gjithnjë më e rrallë në ditët e sotme. Aty ku burimet e ftohta burojnë nga malet dhe liqenet, pasqyrojnë qiellin e kthjellët. Njeriu gjen paqen që rrallë herë e ndjen tjetërkund. Lukanin nuk e përshkruan vetëm bukuria natyrore, por dhe historia, mikpritja e banorëve dhe lidhja e fortë me tokën. Për mua ky fshat nuk është vetëm vendlindja, por edhe burimi i një malli të vazhdueshëm. Edhe pse larg, zemra më kthehet gjithmonë aty, te ajri i pastër, te gurgullima e ujit dhe te zëri i heshtur i maleve. Kur largohesh nga fshati, nuk ikën kurrë plotësisht, sepse toka e parë që shkel nuk harrohet, era e barit të freskët, zëri i mbrëmjeve, Buka e ngrohtë në sofrën e varfër ato mbeten. Edhe kur jeta të hedh nëpër botë, zemra ka një faqe të palexuar që mban emrin e vendit tënd. Kur largohesh nga fshati, nuk ikën kurrë plotësisht, sepse toka ku hodhe hapat e parë është tokë që mbetet në këpucët e shpirtit. Era e barit të lagur në mëngjes, zëri i gjelit në agim, buka që piqej në shtëpinë e nënës, këto nuk harrohen. Edhe kur kalojnë vite, edhe kur jeta na shpërndan, si gjethet në vjeshtë, fshati nuk na fshin kurrë nga vetja, ai pret. Në heshtje. Malli nuk është thjesht mungesë. Malli është lidhje. Është një dritare e vogël në zemër që gjithmonë rri hapur. Për atje ku nisi gjithçka. Fshati nuk harrohet, sepse ne vetë jemi fshati që ikëm, por që kurrë nuk u ndamë.